kisha dëgjuar që kanë qeliza njerëzore të tjerë, po. Doktor, për të ndalur pak këtu. Në momentin që ti merr zemrën e një deri. Pra e ke zemrën e një deri i cili është vërtetuar, pra e kemi komentuar edhe më parë që është ngacmuar gjenetikisht. Pra është ngacmuar me qeliza të tjera që ta përshtatet. Me cilat element ushqimor jeton kjo zemër? Pra me të njëjtat ato që konsumon njeriu? Se ne dim që çdo organ ndikohet nga element të ndryshëm ushqimor. Mëlçia merr një element, veshka një element tjetër. Po kjo zemër? Lori, tash unë të përgjigjem në mënyrë ndryshe, ne në Gjermani nuk kemi përvoja me xenotransplantin. E kuptaj. Do thotë vetëm se janë eksperimente, si e kam thënë edhe më herët në Munich, në profesor Reinhardt, ku zemra e derit është transplantuar në pavian, në majmun. Po. Dhe majmuni ka jetuar 6 muaj. Po. Ai është i mendimit se duhet të jetoj pavioni me zemrën e derit 1 vjet, pastaj të fillojnë studimet klinike në njerëz. Qartë, e kuptoj. Këto dy eksperimente të themi që u bën në Amerikë me xenotransplant, janë një hap shumë përpara drejt njerëzimit. Dhe do të plotësoj pak zotin Çakov, ideja e transplantit, xenotransplantit ka lindë qish në vitet 80-ta, kur është pa se lista e pritjeve të pacientëve për organ është shumë më e gjatë se sa organet janë disponibë. Për shembull në Amerikë